Fitimit të gjithë naftarëve, do më thonë janë marrë vesh gjithë, ne, si institucioni pavarën, e kemi njoftu opinionin publik, e kemi denu kompani që janë marrë vesh, dhe u zbut u qetsu çdo sen, sepse ki institucione që funksionojnë. Tash, qeveria, përvesh që është duke bërë veprime potencialisht antikushtetuese, po merë kompetencat autoritetit konkurencës. Ja, po ja merë kompetencat autoritetit, sepse nuk e ka të funksionalizuar. Edhe këta njerëzit që i ka dërgu tani, fatmirësisht shumë mirë, katërgra, inshallah kanë sukses, katërgra për herë të parë që një institucioni pavarën ka gra, që kjo është jashtëzakonshme, realisht po del edhe premtimi i zotrit Kurti në fushat që e ka pas, por përvoja tash, ata 6 muaj u vynë për me mësu autoritetin. Deti është. Toni që s'kam përvoj persona që janë caktuar... Në autoritet, nuk kanë, unë ja kum ledzu si vitë. Nuk kam përvoj fatkecisht, por besoj që gradualisht edhe me stafin, aty mrena në autoritet, i marrin kamtë dhe fillojnë punën, nuk ka problem. Keni informata që janë të ofert me partinë në pushtet, me qeverinë, persona që janë caktuar, me që thoni që s'kanë qenë pjesë e autoritetit, ju? Jo, nuk dua të lëshojmë në këto paragjykime, mund të ketë, po nuk kam informata të sakta që me dëshmu. Se momentin që të kisha pas një informata të sakta, direkt shkojnë në antikorupcion. Pa kur fa probleme.